çështja është padyshim që është një ngjarje që e vendosur edhe në kontekstin më të gjerë rajonal, edhe geopolitik duhet vlerësuar, nuk mund të kaloj si një incident civil i zakonshëm, por ne nuk mund nxitohemi dhe të nxjerrim konkluzione. Gjithsesi, fakti që është përdorur pra në mënyrë të dhunshme, pra është reaguar dhunshëm nga këta shtetastuaj, na bën të jemi më të vëmendshëm për ta hetuar deri në fund. Janë shumë struktura, më fal. Janë shumë struktura që po punojnë, që nga inteligjenca jonë ushtarake, policia ushtarake, shërbimi informativ shtetror, policia e shtetit, antiterori, janë tani në pyetje dhe në tim që të tre shtetasit e uaj, që si që thash mbajnë pasaporta ruse dhe Ukraina, se do presim nuk mund të, do ketë besoj sot për pak orë ose minuta, do të ketë një deklarat për ecurinë e timeve deri tani, nuk mund të zbardh më tepër, duhet bëjmë çik durim edhe të tregohemi të përgjeshëm për të zbardhur, për të zbardhur, të lutem, për të zbardhur, të lutem. Ju lutem se ju nuk duam të bëni pyetje që të do bëni pyetje sa të ngjarjen. Pastaj po mundohen të shpjegoj. Mirë, ndjes për përsëritjen. Minimumi që duhet të bëjmë është të kemi çik durim në ngjarje të tilla.